Për herë të parë transferimi i nxënësve nga një shkollë në tjetrën do të bëhet online përmes platformës qeveritare e-Albania. Shërbimi elektronik u vjen në ndihmë nxënësve të interesuar të transferohen nga një shkollë arsimi të mesëm në një shkollë tjetër. Transferimi i nxënësit si rregull bëhet pas përfundimit të vitit shkollor ose pas përfundimit të njërit prej 3 mujorëve, kurse në raste të ndërrimit të vendbanimit në një ZVA tjetër gjatë vitit shkollor. Personi që ushtron përgjegjësinë prindërore mund të bëjë një aplikim online ku plotëson të dhënat e nevojshme të formularit. Nxënësi lejohet të transferohet nga shkolla arsimi të mesëm profesional në gjimnaz me kohë të pjesshme, vetëm pas vitit të parë shkollor dhe pasi të kalojë në provimet e njëvlefshmërisë, ndërsa ndalohet transferimi nxënësve nga arsimi i mesëm me kohë të pjesshme në arsimin e mesëm me kohë të plotë. Transferimi nxënësve të shkollës së arsimit të mesëm të lartë në një shkollë të një profili tjetër mund të bëhet pasi përfundon viti shkollor dhe me miratim të ZVA-s. Në rast të ndryshimit të vendbanimit, transferimi nxënësit nga një shkollë në tjetrën do të jetë i hapur për gjatë gjithë vitit dhe të drejtën e aplikimit e ka vetëm personi që ka kujdesin prindëror. Po përmes portalit e-Albania, përfunduan pak ditë më parë tre fazat e regjistrimit të klasave të para dhe të dhjeta, sipas zyrës vendore të arsimit Shkodër. Ky proces ka ndihmuar shumë prindërit të cilët, të asistuar edhe nga mësuesit e shkollave, kanë kryer regjistrimin e fëmijëve të tyre për herë të parë online.